Laura Zemani është shtatzan? Papritur nga do po përflitet ky lajm dhe ja e vërteta. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Sa shëthimet në botën e showbizit janë të pashmangshme dhe këtë herë në këtë vorbul po gjëndet sërish Bora Zemani. Nuk ka lidhje me ishtë dashurin e saj, Donaldin dhe historinë e tij me Beatrixin, por ka diçka akoma më personale për moderatore. Papritur ka dalë lajmi ku thuhet se Bora Zemani është shtatzan dhe të gjithë u habitëm. Në fokus këtë lajm e ka vendosur sigurisht të gjitha ata që merren me showbiz dhe sipas tyre gjatë kësaj jave në portale të shumta qarkulloi lajmi se Bora Zemani është shtatzan dhe burimet për të kanë mësuar se një gjë e tillë nuk është e vërtetë dhe se një fëmijë i dytë nuk është në planet e afërta të prezantuesës së njohur.